Drejtuesit e mjeteve të linjave ndërqytetase në Kukës shprehen se po punojnë me humbje dhe situata e krijuar nga ngritja e çmimit të naftës po i çon drejt falimentimit. Çmimi ka hip shumë lart, nuk e përballon me naftë. Sa të dush me po lëvizje se përballon me naftë. Jemi drejt mbylljes komplet. Totale. Kë kush nuk me masa? Masa s'ka kush me marr, pa kompensim kanë thënë që do e japin kompensimin, pa akoma se kemi marr. Kjo problematik shqetson edhe bizneset e linjave të fshatrave. Me shku marr do 90 deri 100 litra, domethënë që shkon në vjen. Sot çam me kondicioner, domethënë 90 deri 100. S'kemi çam me bon, ja do mbyllim fugonat ose munda me bon edhe në tip tjetër. Në edhe duktim të automjeteve, gjysë një dit tjetër. Nga ana tjetër, shoqata e transportit udhëtarve vijon të kërkoj kompensim nga qeveria për të zbutur humbjet për shkak të shtrenjtimit të naftës.